Kommer pas ni så för nummer 4 på Cheskena med full för musiken och saj. Ron, përshëndetje, është Ron Anshlio në studio. Përshëndetje, faleminderit që e keni ftuar Mitrovica International Jazz Days në intervistë, na keni dhënë hapësir. Ju dim shumë për nderë. Tamam puna, diçka më në fund, diçka po ndodhë Mitrovica dhe mos me pas këto si informacion. Ja, është... ja, Mitrovica ndodhin se në pljot. Protesa. Jo, mos, oke, okay, Joane, please. Po këngu, të pak, Ronë, qyshje. Mirë, faleminderit. Sa mirë, po më vjen me të pa, edhe me të pa aktive, edhe me të pa të pop-up në për televizion, e gjithka, vup. Sot, qka kom qelte, Rona Anshlio, kon dikon me një intervist. Veç mos e qel frigoriferin. Të dojtë, atë Rona, jam unë. Ama prapë është një ndjenjë mirë, sidomos një ndjenjë mirë kur po bjen diçka shumë të mirë, jo veç për Mitrovicën, po për krejt Kosovën. Tu e ditë që muzikën jazz pak e qojnë për para. Është një festival që ka qenë në Prishtinë, që u majtë saj përket muzikës jazz, po tash po vinë disa ditë të muzikës jazz në Mitrovicë. Kalzom qysh ka orë dheri të kja, je konë gjatë krejtë saj kohës që si je konë intervista, a je konë të punu për qëtë ide? E para, dhja që sektori muzikës jazz është kogja i vogël, jo veç të na në Kosovë, për në gjithë botën, e ka audiencën e limitume, është një audiencë përgaditun, cila është mësume me ndëgjuat muzikë, njerëz me një farë intelekti, që kuptojnë edhe, kur ndëgjojnë diçka, ndëgjojnë me, ashtu, me vedije, me dëshirë. Në më jo veç hajtë, qëllova me një koncert. Po, shkoj, që aty, po, muzika jazz, ko. Kjo është ekskluziviteti i muzikës jazz, do më thëmë pse ti gjithmonë e ki një audiencë që të kupton edhe ka qef pse është aty me të ndëgju. Kjo ka qenë një prej arsyeve pse më ka shtyë më u marrë me këtë aktivitet. E dyta është që nuk është se ndodhin shumë në sferën e muzikës jazz, është Prishtina Jazz Festivali që ka pas ndodhë me vite, ma ndi është ndërprej, për një ko, ma ndi u këthy këtë vetë. Po, këtë vetë, ma më fonë, kom shku në disa prej koncerteve. Po, ma ndi është edhe Peja Jazz Week që ka ndodhë, ma ndi ka qenë edhe Prishtina Jazz Week që ka ndodhë, nëse mui me thonë ashtu, kanë qenë gjitha aktivitetet e koncentrume në Prishtinë, edhe në përgjithësi këtë aktiviteti kulturor ndodhë në Prishtinë me 1-2-3 përjashtime në Prizren edhe në Pejtë. Po. Po mendoj që Mitrovica për shkak traditës që e ka, për shkak traditës që e ka në fushën e muzikës, po dhe në fushën e kulturës në përgjithësi, me qenë se ka prodhu gjithmonë emrat në teatr, në film, në piktur, përveç rokut edhe jazzit, do më dhe që shquhet për ato dhe që shquhet për najat e vallëzimeve që kanë ndodhur Mitrovica, që i kanë mbledhë këtë Kosovën, për najat e artistëve që kanë qenë përvetshme që i kanë mbledhë gjithashtu këtë Kosovën, për faktin që Mitrovica ka pas jam session kur në Kosovë nuk kanë ekzistu jam sessions heqë dhe ka qenë gjithmonë në hap me ato që është që ka ndonë në mbarë botën, në Mitrovica ka qenë gjithmonë një qytet për para, për arsye se ka qenë qyteti i parë që ka lidh Kosovën me krejt rajonin edhe me përëndimin për mes hekurudhës, hekurudha parë ka qenë aty, industria ka qenë aty, ka qenë një qytet që ka mblidh shumë, si me thonë, profesionist të fushës prej krejt Kosovës, po jo vetëm prej Kosovës, po ka pas Britanik, ka pas Gjerman, ka pas, do më thonë, Amerikan, ka pas njerës që kanë ardhë aty për shkak të industrisë, dhe për këtë arsye ka qenë ekspozume ndaj kulturës perëndimore, dhe kam përqafu ato, jo vetëm në formën e punës, po edhe në këto drejtimet e tjera që zhvillohet vetë shoqëria, për shembull në kulturë, në artë, në mënyrën e jetesës, e tjere, tjere. Kështu që mendoj që Mitrovica përfundimisht është dashtë me pas një nismë të tillë, ka qenë një ëndër shumë e madhe e jemja, e cila fatmirësisht ka gjetë, si më thonë, e ka marrë dritën e gjelbër prej disa sektoreve që e mundsojnë, si më thonë, realizimin e nismave të tilla, për shembull sektori i institucioneve lokale, mandej qendrore, si Ministria e Kulturës, mandej misionet e huja në Kosovë që e kanë përkrah, edhe sektori privat që gjithashtu e ka përkrah këtë
nism, kjo na ka mundësu me punu në një program që është kogja serios, është kogja konkurent, mu i me thonë. E kom pa programin edhe ka një laramani te për të mirë të artistave dhe artista prej veneve të ndryshme, por edhe një laramani kogja e mirë e muzikës jazz prej atyre artistave që ka nërë dhe me performu mirë, po që ka pëtu me të pytë është Mitrovica ka qenë një djapi kulturës, po tash me këtë ndryshimin e madhë që ka ndodhë në Mitrovice dhe është ka ndodhë një radikalizimin popullatës, pak jënë të këthymë ma shumë, jënë të fokusu ma shumë kafeja, a me ndonë që ka ende audiencë të madhë në Mitrovice që e dojnë muzikën jazz. Unë me nuk e dija ka audiencë të madhe, po mendoj që ka audiencë, pa tjetër, audienca nuk është e madhe asë në Prishtinë, sepse na e kemi pa, e kemi ndjek festivalet edhe i shohim në qëfar hapsira organizohen edhe qëfar kapaciteti. Gjësë janë të hapsira të vogla. Ja, 30 persona. edhe që ato dihet paka shumë kapaciteti, kështu që në këtë kontekst nuk mendoj që Mitrovica është dalën. Ate, mandi ato orientimet të njerëzve, ku edhe që ka preferojnë, ato janë totalisht private, unë aty s'kisha mujt me hyheq, asë nuk e një vetën kompetente me folë për atë, po mendoj që ka audiencë. Mendoj që ka audiencë Mitrovic, po qëllimi i këti festivali ka qenë me sjell audiencë prej krejt Kosovës, po edhe prej rajonit, për arsye se programi është shumë konkurus edhe me rajonin. Këtu vinë emra që janë të shpërblym me çmime Grammy, aden, edhe kjo nuk ka ndodhur për shkakun në sferën e muzikës jazz te na as në Shqipni hiç se hiç, po Maqedonia është një konkurrencë e cila ka sjell emra të ngjashëm në dekadat e kaluara, kështu që mendoj që me edicionin e parë normal pritjet se nuk është që kemi ndaj far pritje shumë të mëdha, e rëndësishme është që na përbëjmë me zemër këtë organizim, këtë aktivitet. Edhe mas pari kjo i dedikohet vetë qytetit Mitrovicës, kushdo që e përqafon që vjen edhe ka qef me qenë prezent. Po, kemi shumë qef me qenë se këtë programin e kemi falas, e ofruim falas me marra dhe mbështetjen e ardashësve ose njerëzve që e pëlqejnë muzikën jazz në mbarë Kosovën, po pse jo edhe ma larkë. E, a ka qenë e shtirë me bu një program t'il, me emra t'il, që po i thua, alo, këtë kemi me i përmenë emrat, po, edhe kemi me i tregu artisat edhe netet edhe që shkanë me shku, mirë, po a është e shtirë me bu një program të t'il edhe me ofru pa asni qmim? Nuk është e letë, po s'kisha pas qef me undoal të vështirësit, për arsye se ato janë totalisht parancishme në momentin që i kemi marë ato po, për shumë, wow, Richard Bona a tha po, menajmenti ti sa po, wow. Dhe jo po, po pe realizojmë koncertin me programin e ti që ka me Big Band, edhe për jopë mundësin muzikantave të Kosovës edhe qëtë rajonit, me ndoa skenën me ta, wow, qëfar fati, kush e ka bo këta në këtë rajon? Yes, duhet mu mundu, po munduhëm edhe përbojmë të pa mundurën edhe kemi pas fat, se normal që kjo punë shkom pak edhe me një farloj mare për si për të një risku, adin se... Normal, edhe si të mas të e di që është edicioni i parë, me një herë, me hi që është to, edhe na krejtë kemi kënë të befasu më të komentu edhe bashkë me freskën në shokën tonë që është prej Mitrovicës, jemi kënë pak të befasu me i pa krejtë ata emra që kanë me ardhë në Kosovë dhe në Mitrovicë, dy qishë adinë, thaj që mu... është e mundën. Qka është ndo, qka ka bo rona, qka bo një rona. Edhe, adi, po mendoj kjo nuk është pun, kjo është pun e përbashkët, sepse kërkush individualisht nuk ish mujt me bo pa qenë se cila halk me mbështet njona tjetërën. Normal. Për që ato jam tepër mirë njose për krejt ata që na e kanë mundësu, edhe mas shumë të jo mirë njose e kanë mundësu krejt këtë program me realizu që na njerëzëm ju afru falas. Që kjo është ideja? Se është edicioni i parë edhe gjithë po habitin ashtu pse pa bilet, qysh pa bilet? Na në shku për paguim 20 euro një bilet? Po e paguni, po më rëndësi është vetëm e ardhë këtë herë, edhe me na përkra. Herën tjetër ju tregojmë. Jo, po me pa nëse për një me e keni, që shme thonë, e keni vlerësu, po e vlerësoni që është bo kjo përpjekje. Nuk e di, momentin që kanë thonë po gjithë këta njerëz, ka qeni shtytje, ka qeni inspirem, ka qeni frymzim që me vazhdu, edhe me bot pa mundurën, me arrit me realizu se jemi halon në proces, po me i bot gjitha përgaditjet që të ndodhë një
një aktivitet i denjë për Mitrovicën, edhe në fund fundit pse jo, është koha po më duket. Çka po më pëlqen është për gjithë ata që janë të interesuar, mujnë me shku në Instagram të Mitrovica International Jazz Date, edhe me i pa edhe ato video që po vinë prej artistave që po i lansani aty, të thonë që kanë me ardhë në Kosovë dhe kanë një energji të për të mirë dhe kanë një energji të për të mirë që kanë me kompjo smarës aty, po të shtinë dyqysh me thonë, okej, okay, kena me shku me ingu, se jo që më nësh me ingu, po, jo që më nësh me shku me ingu shpesh, po. Dhe është diçka shumë e mirë me pani që asë vedo prej një artistit, për shambull të thonë, ej, ka me ardhë në Kosovë, jam aty, tu e di që është një emër super i madhë, për shambull në botën e jazz muzikës. Qka po më interesant tjetër me dit, jo veç mu, po nështë edhe qytetarëve të cilë dojnë me qenë pjesë marë, është se ku kanë më majtë aktivitetet, edhe për pas aktiviteteve muzikore, a ka me pas edhe aktivitetet tjera që jam për cilë se gjatë këtë një ditëve të festivalit. Ne kemi 3 ditë me koncerte. Festivali nis me datën 28 gusht edhe mbaron me datën 2 shtator. Të gjitha koncertet që janë ditët e koncerteve që janë 28 gusht, 29 gusht edhe 2 shtator ndodhin në sheshin qendror të Mitrovicës. Do të thotë kanë mëshin të hapur ata mund për krej publikun, mund të mëshin aty i madh. Me zor keni me ngu jazz. Ja keni me ngu jazz. Ja keni më tranu. Ja keni më tranu. Do të thonë po mban në sheshin Isa Boletini Mitrovicë edhe komuna është komuna Mitrovicës është Niko Qire. Edhe ata po mundohen po e bëjnë pamundurën që të na mbështesin në çdo aspekt dhe jemi tepër mirënjohës. Për këtë fakt edhe po, veçantia është që përveç koncerteve, na jemi te për mirënjohës për këta njerëz të mdhej transishëm të muzikës jazz që do të vinë edhe vizitojë Mitrovicën që po thuj se gjithë kanë me ofru workshope ose punë të ri falas për talentumët. Pa, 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 pa. Edhe kjo ka qenë faktikisht falas edhe nga ana tyre. Dhe nuk ka qenë asni shpenzim ekstra që është dasht ne me bo përveç me angazhim. Jo, okay. Këta kam pranu me gjithë dëshirë me dhoni kontribut për komunitetin, sepse na e kemi spjegu që Mitrovica gjithmonë ka prodhu talente. Dhe më fazat më të erta, dhe në këto fazat, dhe që janë te për diskutabile, gjithmonë ki muzikanta që dalin prej Mitrovicës, gitarist, këngëtar, basist, baterist, pianist, prej Mitrovicës, gjithë kohës ka dalë, për shembull kemi këtë rastin e Elbenita Kajtazit, për shembull që është një soprano shumë e suksesshme për i shkel gjitha skenat e teatrove të operës dhe baletit në mbar Evropën, kështu që Mitrovica vërtet gjithmonë ka nxjerrë talente pa marë parasysh në për çfarë faze ka kalu. Edhe e thedhe tema për para është djep, ka qenë djep i kulturës edhe e kemi spjegu gjithë pjesëmarrësve, gjithë atyre që na kanë thonë po që ne do të kishim preferu shumë dhe kishim qenë shumë mirënjohës nëse ju e ndani një orë të mjeshtris të juj me naj sekret, me naj udhëzim, me naj porosi, mënyrën që është me pas qasjen për shembull qoftë në aspektin e krijimtaris, krijimit, të kreativitetit, ose që është duhet me u qas në aspektin administrativ për shembull, sepse muzika na e dim, nuk është vetëm kreativiteti, krijimi, kompozimi, po ajo shkon në për shumë faza, shumë prej tyre kanë edhe produksionet e tyre, kanë organizatat e tyre, organizojnë festivalet të ndryshme, dhe më thonë këto punëtori janë edhe mundësi shumë e mirë dhe vetën me e promovu nëse ata vinë, dhe pse na besojmë që këtu ma shumë kanë me qenë diskutime që kanë me i frimzu ata, normal, në aspektin kreativ, po gjithsesi janë mundësi shumë e mirë për thjesht përvoja të cilat besoj që kanë me i rritë muzikantët e ri e kam fjallën në shumë dimenzione, po gjithashtu punëtorit janë të hapuna për gjithë që janë të interesum, që kanë interes në muzik. Edhe punëtorit do të mba në shesh, të thonë dhe jo, për krejt. Jo, punëtorit do të punëtorit mba në Muzeun e Mitrovicës. Në Muzeun e Mitrovicës. Për ndryshë ajo është edhe sala e koncerteve të shkollës muzikës, shkolla ult e mesme e muzikës Tefta Tashko e shfrytëzon të njëjtën salë për koncertet e tyre. Ndërsa aty janë 3 workshope edhe 2 workshope i kemi në Mitrovica Rock School, se i kemi domthon disa partner me të cilët na bashkunojmë në realizimin e gjithë kësaj pune.
ata janë, si me thënë, kryesort, janë organizatat që punojnë me kulturë gjatë gjithë vitit në Mitrovic. Normal. Edhe ata kanë shumë merit për gjithë punën që bëha gjatë gjithë vitit. Edhe ata kanë aktivitet të përjavshëm, mui më thënë lirisht, edhe janë, si më thënë, mbështetës duke ofru, për shembull, qoftë në aspektin ofrimit hapësirave, bashkëpunimit, ofrimit pajisjeve, për shembull, për punën e workshopeve, punëtorive, e po do me thonë është një bashkëpunim në disa nivele që po ndodhe dhe për këtë jam tepër e lumtur. Edhe që është shumë e mire dhe për ata se e marrin një eksperiencë se kam përjetu ma herët. Edhe pse ndihmojnë, prapë është një eksperiencë që nuk është përjetu ma herët. Po dalim pak të emrat të cilë kam me performu në këto tri koncerte. Janë me dëvërtit emrat ndaj që kisha doshtë te me i prezentu për publikun. Po, pa tjetër, emri par është Richard Bona, a është një ikone muzikës jazz, a është një muzikant, po mendoj nuk është i vjetër, po nuk është asiri, është një muzikant i cili ka pas një nisje shumë të vështirë në karierën e vetë, sepse vjen prej Kamerunit, ka lindë në një vend i cili s'ka pas as energji elektrike, edhe basin e pare ka bo me mjetë rrethanore që ato që ka gjetë aty rreth e qarkë shpis, po gjithsesi është rritë në një familje që e kanë, si me thonë, janë marë me muzikë, me ato kushtet që i kanë pas, mandej automatikisht ka shpërthy përshka këta talentit ti, edhe ka arrit me e zhvillu karierën në Francë, mandej me u bo shumë i famshëm në Amerikë, aty ku prej ku edhe buron aty, normal muzika jazz, aty ku duhet me shku më u bo i famshëm. Pikrisht, edhe aty e ka pas normal kulminacionin absolut, e ka arrit me bo muzikë në dekadat të ndryshme, kur edhe është zhvillu jazzik, apo muzik prej njerëzë matë mdhej, deri të artistat matë ri e matë sukseshëm që janë aktualisht, pra është një artisti kompletuar, me qëpim Grammy, me turne, e ka bile, e ka dhe hashtag Never Ending Tour, sepse është gjithmonë në turne, edhe është gjithmonë shumë mbështetës për muzikantët e ri, ka qenë profesor një kohë gjatë në New School of Jazz, që është gjithashtu një mekanizm që prodhon gjithmonë emrat e muzikës jazz, Berklee Music, Berklee College edhe New School of Jazz, që është këtu në New York edhe ai tjetri në Boston, janë si më thonë ata që prodhojnë, i prodhojnë emrat më të mëdhej të muzikës jazz, dhe Richard Bona ka qenë, si më thonë, mentor profesor në jazz improvizim, pra ka kontribu, si më thonë, edhe në frymëzimin, mentorimin e talentëve të reja, edhe këtë punë nuk e ka bë vetëm aty, por si më thonë, me shumë projekte të ndryshme anë e këndë botës, bile e ka edhe fokus Afrikën për shkak të kushteve dhe rrethanave në cilat, si më thonë, talenti shuhët shumë kolaj atje, më thonë, e ka si mision mbajtjen gjallë talentit. Pra, nuk e ka vetëm, sepse muzika jazz është, pse është e veçantë, sepse e ka te për të theksume edhe natyrën njerëzore. Nuk e ka vetëm atë pjesën e koncertimit, financat, etj., por e ka edhe këtë komponentën tjetër humane që pa diskutim që ka me kontribuën në far forme për komunitetin. Edhe kjo është arsyeja kryesore, në fakt, pse më ka inspiru gjithmonë. Edhe me u marrë me këtë drejtim si muzikante, po edhe tashme me kanalizu interesimin tem edhe për organizimin e eventeve të tila. Edhe plus edhe ata të rritë që dojnë pas, kanë me pas diku një orë workshop me ta, edhe është shumë e mirë, imaginoj një orë me një të full, me tregu se anë është. Është vërtet, nuk e di, për neve që jemi t'ju marrë me këtë organizim, është bekim, edhe jemi t'ju botë që mas me botë pa mundurën që me shku sa ma mirë i gjithë kjo organizim. Mandej befasia tjetër përveç Richard Bonus kanë qenë Michael League edhe Bill Lawrence. Ata janë themeluse dhe
antar të përhershëm të kolektivit e quajnë ata Snarky Puppy. Ata janë pjesë e festivaleve më të mëdha jazz në botë që ndodhin. Janë si më thon një pikë referencë e gjithë muzikantave tri të këtij sektori në mbar botën. Janë edhe ata në turne të vazhdueshëm edhe është nder që kemi me pas ata gjithashtu në një workshop që organizohet në Mitrovica Rock School, edhe aty i presim gjithë të interesuarit të vinë. Besoj që do të jetë një përvojë që do ta mbajnë mend, do t'ju hyjë shumë në punë muzikantave të ri. Po gjithsesi është i hapun sepse edhe prej vet muzikantave tonë sektorit ka interesim me qenë aty edhe me ndëgju çka ofrojnë ata në kontekstin e krijimtarisë ose si i qasën për shembull një krijimi ose një performancë, cilat janë ato metodat që i shfrytëzojnë për shembull për me u fut në botën e improvisimit, cilat janë prioritetet. Domthonë ka shumë dimensione që ata do të diskutojnë. Normal, koha nuk është shumë e gjatë, është një orë, por besoj që është një orë i vlefshëm. Efektiv. Por ata që janë të interesuar, një orë super efektiv. Po. E për nata e dytë është një natë që i dedikohet katër bendeve, katër koncerteve, ose se jo bendeve. Kemi një koncert që e kemi qëllimshëm, kam tentu me sjell një koncert ose një punë e cila e promovon traditën ukrainase, për me dhënë këtë mesazhin e mbështetjes për gjithatë padrejtësi që ndodh atje, edhe thjesht me dhënë mesazhin e paqes për shumë arsye që nuk po du me i diskutu tash në detaje, po besoj që janë shumë objektive të kuptueshme. Ghana Ensemble është një quintet që ka bazën në Berlin, e është kriju rreth këngëtarës edhe kompozitorës Gana Griniva, e cila është ukrainase. Ajo e trajton në variant jazz traditën dhe folklorin ukrainas. Gjithashtu në workshopin që organizon ajo, do të transmitojmë një dokumentar të shkurt që ku shfaqet se si ajo shkon në zonat më të thella të Ukrainës, i takon ato gjyshet karakteristike të Ukrainës, edhe diskuton se në çfarë forme ato kanë arrit me përcjell traditën brez pas brezi, të pashkruar, të painqizuar, po tash për shembull dokumentuar me një dokumentar që e sjell Gana për shembull në këtë variant, edhe flet në workshop për shembull për mënyrën se si e ka inspiru melosi shumë unik i Ukrainës, edhe format se si e ka përdor në kompozimet e reja jazz ku e ka përdor, domethënë si melos ose në formën se si i ka rikriju këngët e vjetra. Domethënë ka më qenë një workshop interesant për improvizim përmes zonit, këndimit, edhe melosit të tradicional të Ukrainës në këtë rast, po në përgjithësi edhe shfrytëzimit të traditës në jazz bashkohor. Mandej, në të njëjtën natë, kemi një duo që vjen prej Austrisë, ata zhvillojnë karrierën e tyre në Austri, mirë po janë dy muzikantë, njëri vjen nga Armenia, tjetëri vjen nga Ukraina, edhe ata e sillin një suite që quhet A Fairy Tale of Harmony. Okay. Edhe ka qenë qëllimshme pikërisht për qytetin e Mitrovicës që të prezentohet ky si më thon program. Prolla e harmonisë. Mandej pianisti i kësaj duoje, Karen Asatrian, ai do të ofrojë një workshop, do të shoqërohet gjithashtu edhe nga saksofonisti Andrei Prozorov, por si më thon workshopi është i pianistit, që domthon ka të bëjë me mënyrën se si trit ta gjejnë zërin e tyre unik. Që e kanë, të mos ta ripërsërisin dikë që për shembull e dëgjojnë shpesh ose e duan shumë, dikë që e kanë idhull ose i referohen gjithkohës, pra si cilat janë ato teknika që ata ta gjejnë zërin e vet unik, ta gjejnë veten e tyre në mënyrë që të jenë ta bëjnë dallimin me të tjerët. Normal. Në natën e njëjtë, natën e dytë po flasim për 29 gushtin.
kemi koncertin tjetër që vjen nga Italia, kuarteti i bateristit Enrico Morello, është një super baterist që bashkë me muzikantët e tjerë janë ndër muzikantët më të kërkuar në skenën e muzikës jazz në Itali. Përndryshe bateristi është edhe baterist zyrtar i kuartetit, New Quartet të trumpetistit ikon në muzikës jazz në Evropë, Enrico Rava, edhe pra bateristi ti vjen në Kosovë me kuartetin e vetë, është gjithashtu një përjetim i veçantë edhe një nderë që kemi mundësi dhe më dhe me sjellë për publikun. Dhe në të njëjtën natë e kemi qershin bitort Elina Dunin, e cila na ka thonë po, bashkë me Rob Luft edhe dy ose tre muzikantë të tjerë që me të cilë do të shoqërohet në skenë për ta përmbyllë këtë natë, sepse mendoj që Elina Duni është ajo që na ka përfaqësuar traditën shqiptare në jazz më së miri në gjithë botën. Po. Dhe nuk e di s'kishte si të mungonte ajo. Tamam pula. Edhe kur ra tha po, normal ka qenë, nuk e di, ka qenë gjithashtu një lajm tepër i mirë për ne. Në natën në datën 30 kemi workshopin të cilin sapo e përmenda të pianistit nga Austria Karen Asatrian. Në datën 31 e kemi një workshop që i dedikohet ma të vegjlive, moshave ma të reja fëmijëve të vegjël, swing, kreativitet dhe loj për mes improvizimit. Kjo bëhet prej saksofonisti Dugajin Muhajiri, i cili do të shoqërohet me dy studentët e ti. Do të bëhet gjithashtu në muzeun e qytetit të Mitrovicës. Edhe i ftojmë gjithë prindërit që t'i sjellin fëmijët e tyre, sepse do të kenë mundësi që disa këngë të fëmijëve, për shembull, t'i ndëgjojnë në variante jazz, të luajnë, t'i prekin instrumentet, të improvisojnë bashkë përmes këndimit. Domethënë do të jetë një workshop argëtues për më të vegjël, grupet moshat më të vogla. Me datën ne, shtator, kemi një punëtorie cila ofrohet nga Level Up Agency. Ata do të flasim për rëndësin e prezencës e artistëve të rinë në rrjetet sociale, në mediat sociale, pse është sot gjithçka promocioni në rrjetet sociale, cilat janë teknikat që ata mundën me i shfrytëzu për me qenë ma prezent, cilat janë format ma kreative për me promovu punën e tyre. Dhe më thonë, kjo workshop paka shumë ndoshta mundet me qenë i duhun adekuat për ata që e kanë nis një farloj karriere, ose janë pjesë ndo një bendi, ose janë kanktar që potentohen edhe ju ndihmon për shamull për rritjen e fanbase-it, ose thjesht për me përforcu prezencën në rjetet sociale. Dhe me datën 2 shtator është workshopi fundit me Michael League edhe me Bill Lawrence, të cilet tregova për workshopin e tyre, mos përsërit e mos t'ju hupi edhe juve kohë me përsërit, por është një workshop që vërtet është tepër i vlefshëm për gjithë ata që kanë dëshirë përveç tjerash edhe të diskutojnë, bëjnë pyetje edhe të marrin sa më shumë nga eksperjenca e dy personave që e kanë kriju një grup që i ka marrë 5,000 me Grammy. Kjo është historike. Përndryshe në natën e fundit, pra me 2 shtator, në sheshin i Sabolitini në Mitrovic, ku ndodhin të gjitha koncertet e festivalit Mitrovica International Jazz Days, kemi hapsiren ofruar ansamblit të sapo krijuar para pak kohësh të trive të Akademisë Muzikës në Prishtinë. Ata do të vinë me një program të shkurtër. Kemi një duo e cila vjen nga Izraeli, Dafna Levi me Tamir Mirel, duo vokal edhe piano, që do të sjellin melosin e Izraelit në kombinim me muzikë hebreje, mezdhetare dhe me jazz, kuptohet. Normal, pa jazz. Ta mund puna pa jazz. Edhe pra, nata përmbyllët me duon
që kemi ndirën mi pas. Me të vërdet, po duken disa ditë shumë të mira për me qenë prezent Mitrovic, nuk e kemi largë. Shpresoj që bashk me freskën kemi me i kalu disa ditë mira në Mitrovic edhe të ngu muzike dhe nështëta kemi me qenë pjesë e kryjnë workshopëm, ta shojmë qysh në premton koha, saj përket neve po flasim, por ata që janë në fushën e muzikës, gjithë qysh do të me qenë Mitrovic këto ditë. Kishte me qenë mirë, sidomos ata që janë të Mitrovicës, njerëzit e tjerë normal që kanë edhe obligimet shumëta. Normal, kuptohet. Normal, udhëtimi nuk është i thjeshtë. Çfarë thjesht është në Mitrovicë? Me 1 euro vjen. Thjesht është shumë në Mitrovicë. E vërtet kjo që po thu, por njerëzit kanë edhe shumë kohë. Se diçka tjetër që po duhet të pyet është zakonisht ne për këto organizime shohim ne jo përgatitje shumë të madhe në aspektin e audios, në aspektin vizual, kur dalim për shembull performues stil në për koncerte, a kanë qenë kërkesat për instrumente, kërkesat për ato gjana teknike të krejt këtyne pjesëmarrësve të caktuara dhe a keni mujt me i siguru që kur dalin me performu për një me qenë një zërimi mirë, me u dëgju mirë, me qenë instrumentet, nështë ata vinë me instrumentet, po a është bo përgatitja në këtë pjesë e mirë. Që kur të vinë për një me dhe me qitë që ata që e bojnë ata më uni mirë. E para ata kanë shumë kërkesa, si që dihet e thë dhe të vetë. Pa dyshim na jemi mundu me, jemi mundu po është doashtë të plëcu këtë kërkesat që i kanë, do më thonë që i kanë kërkesat quhet një technical rider, është një farë dokumenti. Po, ja, of course, për qatë, pikresht për qatë dokumentin kështu foli. Edhe qatë dokumentin e kemi plëcu. Okej. Edhe na jemi përgatit, pa dyshim që këto nuk janë koncertet thjeshta për me u realizu, po gjithë se si jemi duke u mundu me bot pa mundurën që këto të shkojnë sa më mirë, po na kohët e fundit, po mdoj si Kosovë, në këtë fush jemi të përgatitën, sepse këtu ndodh një festival shumë i madh në Prishtinë, është Sunny Hill, është një festival që ndodh shumë mirë dhe suporti teknik gogja vjen edhe prej Kosovë. Suporti teknik aty është shumë i ca prej. Është një suport i konsiderueshëm që vjen edhe prej Kosovës, po gjithsesi Kosova ka organizuar evente të cilat janë suportu, domethënë teknikisht prej Kosovës. Po prej Kosovës ndodh edhe festivali i Ram Lahaj për shembull, po, që ndodh komplet suportit teknik është i Kosovës. Do të thonë, na gjithmonë ka më mirë. Po, e mira nuk ka limit. Nuk ka skaj. Por gjithsesi na jemi këtu në kombinim sepse ideja është që na me prodhu diçka me forca tona, po me suport rajonal patjetër se s'kemi mundësi ndryshe. Normal. Po patjetër i kemi marrë gjitha masat për me shku sa më mirë. Edhe natyrisht është dashur me apo tik technical rider. Shumë mirë që jom boti i katron, po më vjen shumë mirë edhe ti për kënaqësi që e pata rastin me bisedu mas një kohë gjatë me ty edhe me të pa. Se zakonisht nuk të shoh edhe nuk kom pa, nuk e di sa aktive jeni në rrjetet sociale, po nuk si jam shumë aktive, nuk, jo. Amo këto ditë është u shpërthy Instagrami i Ronës gjithka. Nuk është Eurovisioni, është diçka tjetër. Mirë, po Rona po shpërthen në për rjetët sociali, je gjithkon, edhe je për një kauz të i për të mirë që shpresaj që kom me vazhdu edhe vitet e arshme, mos me unajl me një herë, po me pru emra që me mujtë edhe na me i po disa njerë që jo shpesh i shohim. Unë mënoj që e gjitha audienca në Kosovë e meriton i trajtim të mirë edhe unë jam shumë e lumtur që po ndodhin aktivitetet të mira në Kosovë, vetëm se e kom gjithmonë i peng që gjithçka po ndodh në Prishtinë dhe për me kjo ka qenë arsyeja pse kom desht me në Prishtinë, pak në Ferizaj, pak në Mitrovicë, pak. Nëse e dim që ndodh në Prishtinë, në Prizren edhe në Pej. Edhe në Ferizaj ndodh në shumë sene. Apo? Po, edhe në Ferizaj ndodh blenja prej festivali më të vjetra në rajon. Është festivali i teatrave atje edicioni. Ah, festivali i teatrave, po fal se isha aty referu vetëm. Jo, isha aty referu vetëm. A din ka sene të mira që ndodhin edhe në vende të tjera. Qashtu, unë isha aty referu
festivale vet muzikës, kështu që për që ato nuk e mendova këtë dimensionin tjetër. Edhe po, pa diskutim që edhe në vend, edhe në pjesë tjera të Kosovës ndodhet shumë mirë që ndodh, sepse nuk është e drejtë vetëm në kryeqendër me ndodhet gjithçka. Normal. Edhe pikërisht për këtë arsye unë kam thjesht kam pas shumë dëshirë, kam pas ëndër. Shumë e thjesht, edhe për mua është, oh, sot, sa mirë që po mundemi me realizu. Kom e të pa dikon në sy i mshelë, sot e përjetu o andron. Nuk e di për besa kom e mujtë mi mshelë, sytë veç. Veç, du të mi majtë sytë qelë shumë ato ditë. Du të mi majtë sytë qelë. Po, se jemi kështu totalisht në... që shme thonë në shërbim që kjo me shku sa ma mirë. Kjo është një bilet shumë e rancishme për neve. Ja, për vazhdimin. Po, për vazhdimin, edhe për me arrit me realizu diçka, me përpik mëri, edhe, si më thonë, në një form të denjë. Natyrisht është një totalisht një setting tjetër, sepse është Mitrovic, edhe pa dyshim që ngarkesa në shumë fusha është e madhe, dhe emocionale, edhe profesionale, por shpresoj që kemi me pas fatin në anën tonë dhe kemi me na ecë mirë. Kemi me dëgju muzikë jazz, kemi me shku me ullon liçelin artificial Mitrovicës, dhe krejt mirat kanë mendon Mitrovic për qëto të ditë. Yes. Mbetet të shiltron, faleminderit shumë për kuon që e ke gjithë, tu e di që je kuon aktive me 250.000 intervista. Ne dhe po vrej është e ke mësu krejt programin detaje. Programin e ke mësu më te. Po që është e mirë shumë dhe po mënoj që krejt ata që na kanë ngu e kanë kuptu dhe kanë me ardh paktën një prej ditëve me qenë prezent atje. Po shpresoj edhe unë shumë vërtet. A ke edhe një intervjist tjetër së telefonit të ngonë, për të falak i me shkuat dhe me një intervjist tjetër. Telefonit më bënd të ngonë, se kemi shumë punë dhe obligime tjera. Po, gjithësësi sot kjo ka qenë dita intervjistave, jo në dhe disa intervjista tjera të premtën, po, okej, derit premtën ka ku. Derit premtën, po shkaj me bot diska tjetër. Po, faleminderit shumë edhe njerë për këtë mundësi, edhe po shpresoj që gjithë ata që na dëgjojnë, mos ta harrojnë, të vinë në mbështesin, të jenë prezent aty për me ndëgju muzikë vërtet, tepër të mirë. Muzikë që besoj që do kam i përmbush ata edhe shpirtnisht, si individ, kanë më kënoha që kanë me pas shoqëni të mirë, një arsye për me vizitu edhe Mitrovicën, se besoj shumë njerëz ka kohë që s'kanë shku në Mitrovicë. Unë shumë shpesh shkoj në Mitrovicë. Oh, po më vjen tepër mirë. Edhe iftoj me datën 28, me datën 29 gusht, edhe me datën 2 shtator për koncerte. Të gjitha ata që janë të interesuar për workshope, nga data 29 gusht deri me 2 shtator, çdo ditë kemi workshope. Për gjitha informacionet ju lutem na vizitoni, na bëni follow ose like në Facebook, për shembull Mitrovica International Jazz Days ose MIJD Mid Festival në Instagram. Aty janë gjitha informacionet. Nëse jeni të interesuar për me marrë pjesë në workshope në punëtori, na shkruani në mesazh direkt në, që shpëdhojnë direct message, DM, na shkruani në DM. Na ju mirë presim, gjithve kemi dëshirë, gjithve me ju akomodu, se për neve kishte me qenë knatësia ma e madhe. Mos me pas ven kërkon Mitrovic. Yes, po shpresoj që shihemi në shesh, në sheshin isa boletini, nëse jo në workshope, sepse normal workshopet janë totalisht të fokusume për ata që janë të fushës, po gjithsesi, si audiencë ju mirë presim nga do që vini, nga çdo qytet i Kosovës, jeni të mirë se ardhur, bileta nuk ka. Në qovë se do një mu ullë, duhe një marë sa ma herët, sepse numri ullëseve është i limituar. Mm-hmm. E kjo pjesa tjetër mundet me shiju koncertin qysh do që ka dëshirë. Nuk e di që ka me thonë tjetër. Jo, mirë presim. Nuk di që ka me thonë tjetër. Nuk di që ka me thonë tjetër. Programi, e keni pa programin, besoj që çdo fjalë është e tepërt. Mundeni, nëse ju intereson, për shembull, mundeni me hy me boni farloj hulumtimi për artistët, sidomos këtat natës dytë, në qofë se nuk ju ka rarë rasti me ndëgju, për ndyshe gjithë merakli të gjizit i njohen merakli të gjizit jenë të alër, të red alër, të shku Mitrovic. Edhe jom du mi falendru gjithë që janë interesu për punën e biletave, në kanë shkru gjithë kohës. Hajdeni, papare, është ka bileta, mos ja onin. Hajdeni, ju presim.
Ju presim edhe ardhja juaj për ne kishte. Na nderoj. Është u doktoni tese, tese dashur, ardhja juaj na nderoj. Ju. Ardhja e njerëzve për ne është shumë domethënëse për ne. Edhe është është treguesi më i mirë nëse na e kemi bo gjo në duor ose jo. Nuk po di ndryshe qysh me shprej. Do ta shohim ditëve të festivalit. Të festivalit. Prej 27-të të Ron, faleminderit edhe një herë, ndërsa jo shokë shoqë që ndroni me Urban FM se kthehna më u bë edhe një përshëndetje veç ta përsilli Ronun. Na është aty te dera ndodhin ato në prag derës, thonë ndodhin në mohabet tjetër, po që ndroni me Urban FM.